Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, në një intervistë për Zërin e Amerikës, shprehti pa kënaqur me ritmin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Në intervistën që i dha korrespondentit tonë në Prishtinë Besim Abazi, ai thotë se mbështetja që i ka dhënë këtij procesi, si dhe proceseve të tjera të drejtuara nga qeveria e Kosovës, i kanë kushtuar në zgjedhjet për pushtetin komunal. Zoti Haradinaj flet edhe për sfidat e tjera me të cilat përballet Kosova. Intervjusën mund të aletzoni të plot në faqe në internetit, po ndërko le të ndjekim pjesën televizive të sajnë. Zerdinej, Kosova po e mbyllë një vitë që po përshkohë tash me vendosje në udhejqeve të reja komunale që dole nga zgjede të fundit, cilat një farë mënyre kanë ndikuar dhe një ndryshimin e geografisë politiki në vend. Si ishë një këto zgjede, si vlerë sënë ju gjikuar edhe nga drita e rezultatëve të partisuaj? Para janë zgjede me rënshi, përshka këse kemi mëri që ti mbajmë në gjithë vendin, përfshidhe në komunat e Veriut. Këto zhjidhje kanë pas në djeshmerin e vetë, edhe ka pas një prakupim malë të gjithë vëneve për këto zhjidhje, edhe për faktin sepse përse e të kalume, nuk ishin një qilësi e duhur. Êshtë mirë që Kosova e kaloi këtë test demokracisë, do të të, të, të zjetë ishin tira, ishin tregullë ta, mbajtën në gjithë vendin, E, e, merën si po ashtu që rezultati i këtyre zjedeve është i pranushëm nga të gjithë pjesë marsit. E kuptohet, ne nuk jemi të knaqëm me rezultatin tonë si alianës. E kemi marë 15% votës qëtëtarëve të venit, përfasojmë në asamlejt komunale anëman venit, marim pjesë në qeverisje, në shumë komuna të venit në bashkë qeverisje, dhe dhe heqim në tri komuna, por nuk ishte një rezultati i knaqëm. E keni identifikuar arsyet, me që kritike të uaj thonë se edhe fria juaj shumë e madhe me qeverinë aktuale ishte një përrej shkashve që në base ka ndikuar. Besojmë që është njëra nga, nga ato arsyet, pëse nuk kemi marë më shumë vot nga shtetarët, është pacartësia në raportet me, me qeverinë aktuale. Kemi qenë të ndikepumë, që pëse ne murem obligim me ndihmuën proceset nacionale si është situata me dialogun me Serbin, pashtaj në agendën e Evropianën, në parlamentin e venit edhe në legislacionin, që në tërlidhet me tema të interesit nacional. Dhe ishte fështirë pashtaj me nda këtë pjesë nga të bërit opozit pasër. Dhe kësisoj i gjithë kë vit, këtë vitë, dhe të të një shkojnë këtë frimë. edhe pse ne kemë bërë përpjekje vazhdimish me i spjegu pozicionin tonë, lëshimin tonë rrëth qeverisës, se zotit tha që i prapë se prapë ata shifshin një dualizm në... në në. Ka dhe arshyje tjera, e, ka pas kampanja negative të drejtuara kunder nesh vazhdojnë këto kampanja, përfshi edhe me involvimin e aspektit fetare me, me gjëna tjera. E, dhe së fundi kemi edhe vetë atë që e tha njerën nga kolegët që ishte kandidat për mandatin e ti të tretë, pushtetit konsumuan. Pra, mendojmë që këto ishin argumentet kryesore që e, nuk në lejun me shku matutje, edhe pse kemi një rritje bazës zedhore, bazës vëtu, nuk në lejun me mërri rezultat më të madhë. Zëtë edhimi, zhjetët komunali që, si që të të dhiju, për herë të parë në bajtin edhe në verju në Kosovës, e Kosovës, u bënd të mundura me bisedimet që u zhvilluan me, për normalizimin e mardënjive me Sërbin. Qëfar i sulit kjetër Kosovës kë procesi bisedimeve? që thënë drejtën në ashe këthejmë një vitë prafa edhe esohim, e shohim nishën e bishedime, ne i kemë pas pritjet të ma. Ne kemë besu se këj proces do tjetë shumë ma serias, shumë ma të quja shtu me kredibilitetin e dur, me vendosmerin e akterve që zhvillimet shkojnë me një dinamikë caktume, Nuk mujmë me thonë që jam i knaqëm, pas një viti kohë, me dialogun vetë, me surin e ti dialogu, shpesher janë këthyn temat, njajta janë fëtue për fasus të Kosovës, të Serbis, me rridiskutu, me rridiskutu, temën, për të cedhën, kemi rada kërë disa herë, pra, e vërtet që na ka mundësue me, me, që me thonë, me hap qështin e veriut, sepse interesi im edhe jalean qështë dhe arshyja pse ne i kemi ndihmu këtë proces, nuk ka të bëj vetëm me mardhanet Kosovë-Serbi, ka të bëj me normalizimin e gjendjes në Kosovë, kuptohet në veri, shtijin e eduksionit e më rratë. Ka disa rezultate, nuk mund me thonë se nuk ka rezultate, është situata me gjendjen pikat kufitarët, venit, e, është situata me... E, plani i caktum që të ndohë dhe ndohës e arendi dhe ligjit që kërë që i shini mekanizmat që duhet të ndërtonë, të, ndërton të integronë në sistemin e Kosovës, por prap është një dinamikë e ngadalshme, është një abuzim, do të quisha me këtë proces, nga paret, po flashtu, edhe kjo dinamikë edhe kjo mënyrë në aspektin kohër nuk përputhet me domës doshmerit, me kërkesat që ka Kosova. Kopët fundit janë shtuar diskutimet dhe, dhe shqetsime tjera që ka Kosova. Një për i tyre është të në që është edhe përfshirja shqiptarve në luftrat të huja, në këtë rast në luftën në Siri. Se në seriuzi këto shqetsime dhe qëfar për po bëjnë, për po bëjnë sa duhet për të përbalur me shqetsime të tjilën në Kosovë? E vërtit është që ka një tendensë që në Kosovë të depërton ose të kultivohet një frime rëzikshme islamet, që, ashtu, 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 cila vjen nga levizjet e caktu me të rëzikshme po ashtu fundamentaliste në fërvot, cila të provojnë me kryu teren edhe me kryu, me rekrutu njerës në Kosovë. Kosovë e shumica e Kosovarve, shqiptarve janë musliman, po janë e, e, musliman të quj autokton me vlerat të tyre, kemi edhe katolik edhe shqiptar janë po ashtu edhe ortodox, pra kemi e, një tolerancë fetare jashtë zakonisht njohne edhe të kultivu me, me shekuj. I, jemi autokton si popull, kemi identitetin tonë shqiptar, mirë po ka tendenca të vazhdueshme me mbjell tek ne, tek shqiptar në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni, kudo që jemi realisht, e, një frymë të quaj radikale, ekstremiste, e, islame e cila është e dashur për Kosovën, e cila është e dashur për shqiptarën, e cila nuk përputhët me identitetin tonë, me vlerat tonë. Në këtë drejtim mendoj edhe shkurja e shqiptarëve nga Kosova ose nga rajoni për të luftu në çiri, nuk mendoj se është në përputhje me frimen e lirisë, ose me bindje të lirisë universale, të të drejtës me jetut të lirë të popujve nga regjimet, mendoj se është kryesisht produkt i këtyre levizjeve dhe është i rëzikëshëm pra këtë veprim, edhe mendoj se qëri do shtetarë i Kosovës që i ndërmer një veprim tijlë, a është ka ndërmer një veprim kunder e, interesit të Kosovës, Shqiptarëve, edhe kunder e, vlerave univerzale tonat që kemë si popullë, si, si, popull, si venë. Zëtë Ardina, një pëjtë dukurive që lugaritit si sfid për Kosovën, dhe që Kosovën e ka rraditur shumë ullët, të thësha në renditin në dërkëmtarë, është edhe lufta kundër krimit organizuar dhe korupcionit, për Ku në fakt për ngecë? Pse nuk ka forës Kosovët për balet me, me, me këtë dukurit? është edhe kja pjeshe, si me thone, vlerave shëshrore. A dëshiroj me i dhonë në e duhur kësaj vlere Edhe a dëshiroj me ndërprejë tolerancën Në të gjitha halë e jetë të sonë, ndaj e, njërës korruptume tjetës, të punës, të vendimeve, të mendimeve që i kemë. Mendoj se këtu rolin krysor e ka qeveria e vendit. Dhe të, të qeveria është, këtu vinë gjithë akter tjerë në qështëri, por e, e, rolin krysor e ka qeveria vend lessons, vogel, e vendit dhe krytari qeveris. Nërra se një tolerancë e vogël në metodat korruptive të punës nga i pari i shtetit, aja shumë fishohet në për nivele tjera. Dhe kështë shohi bëhat e pamunshme, me, me, me ndërprej ose, me ndalë, ose, me godit. Pra, shpari duhet fillojme me praktiken, të punojmë pa metodat korruptive, të mos involvojmë i vetë, në më që të mujmë me ndihmu shëqërinë, të mujmë i jepë një mundësi shëqëris, me punu me e tu pa metodat korruptive. Pra, duhet fillon nga qeveria, duhet fillon nga kretër shtetit. Zëzë Ardinej, përmë dirishon. Posso, falando dele. De